Mi mbrëmën të ndërruar të rishikues, nisim emisionin që ndërron të lajmeve këtu në Channel One. Do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak Ikli Totozani, avokati i popullit, do të jetë i ftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetares Klara Dervishi. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka mbajtur konferencën e fundit për 2013 duke përcjellë dhe urimet për vitin e ri. Gjatë fjalës së tij Rama komentoi 100 ditët e qeverisjes së tij, ndërkohë që bëri dhe një prezantim të projekteve për vitin 2014. Kryeministri deklaroi edhe se mbledhja e parë e qeverisë për vitin e ardhshëm do të zhvillohet në Prizren. Kryeministri i vendit Edi Rama pritet të mbajë sot konferencën e fundit për vitin 2013. Nga njoftimi i kryeministrisë bëhet me dije se konferenca do të mbahet në orën 12. Lajmin e konfirmoi vetë kryeministri Rama me anë të një postimi në rrjetin social Twitter, ku kreu i ekzekutivit deklaroi se konferenca do të zhvillohet në sallën e hartave. Sot ora 12 në kryeministri konferenca e fundit e qeverisë live në televizion dhe live stream në Facebook e Twitter nga salla e hartave, shkruan Rama në rrjetin social Twitter. Me anë të kësaj konference, Edi Rama pritet të japë mesazhin e tij për vitin e ri 2014. Viti 2014, viti i ndryshimeve dhe rimëkëmbjes ekonomike. Ky ka qenë premtimi i kryeministrit Edi Rama gjatë konferencës së fundit për këtë vit, ku edhe është ndalur në një rezume të punës së kabinetit në 100 ditët e para të qeverisjes. 100 ditë janë fare pak për punën të mëdha për cilat jemi zgjedhur. Ato mjaftuan për të përcaktuar qartë kursin e ri të drejtimit të Shqipërisë nga ardhmja. Buxheti i vitit 2014 dhe vendosja e taksimit ndershëm përbëjnë shprehjen më kuptim plot të ndryshimit që përcaktoi për Shqipërinë vota e 23 qershorit. I pyetur për përgjegjësinë që do të ketë qeveria nëse statusi nuk merret as në muajin qershor, Rama deklaroi se do të bëhet gjithçka që qershori të jetë muaji i duhur për Shqipërinë. Po për sa na takon ne, Shqipëria duhet ta merrte statusin e kandidatit dhe na është thënë që mos e mendoni dhjetorin, mendoni për qershorin, sepse shumë herët për të marrë një vendim, përveç se në rastin kur ju do bëni një mrekulli. Ne nuk besoj se bëmë një mrekulli, por ne bëm mjaftueshmërisht që po këto vende të fillonin të lëkundeshin dhe të shprehshin me nota shumë pozitive duke na thënë se po e konsideronin. Kryeministri Edi Rama është ndalur edhe tek reforma në drejtësi, ku gazetarët kanë shfaqur interes të dinin nëse kjo reformë mund të fillonte nga shkarkimi i presidentit. Kryeministri ka deklaruar se shkarkimet vijnë pasi bëhet reforma dhe jo përpara saj. Sa i takon bashkëpunimit me opozitën, kryeministri Rama u shpreh se mazhuranca është e gjithë vullnetshme të dëgjojë çfarë thot opozita, por edhe e gjithë vullnetshme për të udhëhequr. Presidenti i Republikës Bujar Nishani ka dekretuar sot buxhetin e vitit 2014 të shoqëruar nga paketa fiskale. Të dy këto projekt ligje u miratuan gjatë ditës së shtunë pas një seance maraton. Buxheti i ri hyn në fuqi në muajin janar. Pas miratimit në parlament, presidenti i Republikës Bujar Nishani ka dekretuar buxhetin për vitin 2014 dhe paketën fiskale. Në faqen zyrtare të presidencës thuhet se presidenti Nishani dekreton shpallje ligji dhe dhënien e pëlqimit për hyrjen menjëherë të ligjit nr. 185/2013 për buxhetin e vitit 2014. Kështu presidenti ka dekretuar ligjin dhe për sigurimin e detyrueshëm të kujdesit shëndetësor në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar, ligjin për sistemin fiskal në sektorin e hidrokarbureve, ligjin për tatimin mbi vlerën e shtuar të ndryshuar, ligjin për sistemin e taksave vendore të ndryshuar, ligjin për akcizat në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar, ligjin për procedurat tatimore në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar, ligjin për taksat kombëtare të ndryshuar, si dhe ligjin për tatimin mbi të ardhurat të ndryshuar. Të shtunën mazhoranca miratoi me 82 vota pro dhe 29 kundër projekt buxhetin e vitit 2014, pas një seance e cila zgjati plot 8 orë. Shumica nuk pati asnjë problem në sigurimin e numrave për miratimin e buxhetit, për të cilin opozita tha se do të çojë vendin në krizë ekonomike. Ndërsa nga ana tjetër, mazhoranca dhe kryeministri Edi Rama e cilësuan buxhetin si buxhetin që ka garantuar përfundimisht ndalimin e rënimit të vendit. Vend që ekziston për marrjen e statusit të vendit kandidat. Në një takim me presidentin Bujar Nishani, ambasadori Sekuj theksoi se ky proces do të jetë i bazuar në merit. Nga ana e tij, kreu i shtetit u ndal në rëndësinë që sjell viti 2014 për Shqipërinë dhe shqiptarët në procesin e integrimit. Kreu i shtetit theksoi se Shqipëria është një vend europian. Sipas tij, integrimi në familjen europiane mbetet prioriteti strategjik i vendit dhe shprehu besimin se në periudhën në vijim, politika dhe institucionet shqiptare do të vijojnë të punojnë në drejtimin e duhur për të merituar statusin e vendit kandidat.
Shqipëria është rikthyer në vendet e sigurta sipas Francës dhe në këto kushte çdo kërkesë për azil do të refuzohet. Lajmi është konfirmuar nga autoritetet shtetërore franceze dhe pasi është publikuar në buletinin zyrtar ka efekte të menjëhershme. Sipas Ministrisë së Brendshme kjo vjen pas masave të marra nga policia e shtetit për të forcuar sigurinë e brendshme në vend. Franca nuk do të jap më azil për shtetasit shqiptar, pasi vendi ynë klasifikohet në listën e vendeve të sigurta. Lajmi është konfirmuar nga statistikat e autoriteteve shtetërore franceze, që janë përcjellë Ministrisë së Punëve të Brendshme, së bashku me përgëzimet për punën e mirë që po bën policia e shtetit në këtë drejtim. Vendimi është publikuar në buletinin zyrtar dhe ka efekte të menjëhershme dhe vjen pas masave të marra nga policia e shtetit për të forcuar sigurinë e brendshme në vend. Ndërkohë që vjet re se numri shtetasve shqiptar që kërkojnë azil në Belgjikë dhe Luksemburg është ulur gjatë muajve tetor-nëntor të vitit 2013. Sipas statistikave, Belgjika gjatë muajit tetor 2013 e krahasuar me një vit më parë, vihet re një ulje për 22% e numrit të azil kërkuesve, ndërsa muajin nëntor i këtij viti, krahasuar me një vit më parë, ka shënuar 60% rënje të numrit të azil kërkuesve, ndërsa numri i shtetasve shqiptar që kanë kërkuar azil në Luksemburg gjatë periudhës shtator-nëntor 2013 është 11 persona. Krahasuar me vendet të tjera të origjinës së azil kërkuesve, Shqipëria renditet në vendin e 4-të, pas Bosnjë-Hercegovinës, Malit të Zi dhe Maqedonisë. Ministria e Punëve të Brendshme u bën thirrje qytetarëve shqiptar të mos udhëtojnë në vendet e Bashkimit Evropian me qëllim aplikimin për azil. Kjo jo vetëm është tërësisht e pamundur, por përbën edhe një shkelje të rregullave për lëvizjen e lirë. Gjykata e apelit ka vendosur arrest me burg edhe për avokatin Fran Dashi dhe sekserin Dëfrim Prenqi të përfshirë në atë që mund të quhet skandali në gjykatën e Pukës. Në kushtet e arrestit të shtëpisë është lënë prokurori Pëllumb Prenqi. Gjykata e apelit ka konfirmuar sot arrestimin me burg dhe për dy të tjerë të arrestuar për skandalin në gjykatën e Pukës. Për avokatin Fran Dashi dhe sekserin Dëfrim Prenqi është konfirmuar masa e sigurisë me burg. I vetmi që është lirua është prokurori Pëllumb Prenqi me masën arrest shtëpie. Tri ditë më parë gjykata e apelit shqyrtoi dhe la në burg edhe 3 prej 6 të arrestuarve të skandalit të Pukës. Gjykatësia Zeqini Sollaku ka lënë në fuqi masën e sigurisë arrest me burg për Meliha Kukaj, ish kancelare, Liliana Shkjau, ish sekretari i gjykatës së Pukës, Faris Gjurgji me funksion në avokat ku këta persona u arrestuan pas skandalit. Ndaj të arrestuarve janë ngritur disa akuza ndërsa këta të fundit nuk i pranin asnjë akuzë dhe deklarojnë se janë pafajshëm. Për skandalin e gjykatës së Pukës u arrestuan 7 persona, kur pas 6 arrestimeve të para u vënë në pranga dhe gjykatësi Shtefan Leshi, i cili dhe ai është me masë sigurie arrest me burg. Shtyhet vendimi për pranimin ose jo të falimentit të kompanisë Belair. Në këtë mënyrë asnjë kreditor me anë të përmbarimit nuk mund të ndërhyjë në pasuritë e Belair deri në momentin e shpalljes së vendimit nga gjykata e kryeqytetit. Gjykata e Tiranës vendosi që kompanisë Belair t'i sekuestrohen pasuritë. Gjykata ka pranuar kërkesën e avokatit për sigurinë pa dije, ndërkohë që eksperti akontabël për këtë çështje ka deklaruar se shoqëria plotëson të gjitha kushtet për faliment. Nga ana e tij, gjykatësi Ilir Çeliku tha se tatimet duhet të sjellin bilancin e fitimeve për 3 vitet e fundit të kompanisë Belair. Kjo e fundit shpalli falimentin si rezultat i krizës financiare dhe bllokimit të llogarive pa kohë më parë. Kompania Belair njoftoi më datën 25 nëntor se të ndodhur përballë një situate teje të vështirë. E kemi të pamundur për të vazhduar fluturimet. Arsyet që çuan në këtë pezullim sipas kompanisë ishin situata e përgjithshme ekonomike, rënje e fuqisë blerëse, recesioni në tregjet kryesore ku operojmë, si dhe bllokimi prej mosë 18 ditësh i të gjitha llogarive bankare të kompanisë Belair. Sipas njoftimit gjatë kësaj periudhe kompania Belair do të rinisë një proces restrukturimi për të rikthyer së shpejti me shërbime dhe çmime më të lira në tregun shqiptar. Partia Demokratike ka hedhur akuzat të forta ndaj qeverisë Rama, lidhur me rritjen e kriminalitetit në këto 100 ditë qeverisje. Në një dalje publike, deputeti i Partisë Demokratike, Arben Ristani, deklaroi se krimi ka marrë një guxim të paprecedent duke goditur policinë e duke hapur burgje të sigurisë të lartë. Me socialistët në pushtet, krimi ka marrë një guxim të paprecedent, duke thyer burgun e sigurisë të lartë, duke goditur policinë në detyrë deri brenda në komisariat. Në këto 100 ditë është dyfishuar sasia e drogave të forta që shkon në vendet fqinje, numri krimeve kundër jetës, i grabitjeve,
vjedhjeve dhe vjedhjeve me dhunë është dyfishuar dhe bashkë me këtë ka rënë forca zbuluese e policisë dhe është rritur pasiguria për jetën për qytetarët e vendit. Është dyfishuar numri personave që trafikohen dhe emigrojnë në mënyrë të paligjshme krahasuar me një vit më parë, duke vënë kështu në rrezik integrimin evropian të vendit dhe privilegjin e lëvizjes pa viza. Zbardhen edhe hetimet e para të shpërthimit të makinës së drejtorit të ujësjellësit në Ersek, Ores Malushi. Policia deklaron se rrethi i të dyshuarve është ngushtuar, ndërsa paralajmërojnë kapjen e autorëve të kësaj ngjarje. Policia e qarkut të Korçës po vjon hetimet pas shpërthimit të makinës së drejtorit të ujësjellësit në Ersek, ndërkohë që mësohet se është ngushtuar shumë rrethi i personave të dyshuar. Sipas burimeve policore nga qarku Korç, është shumë pranë zbulimi i autorëve të ngjarjes. Ekspertët e lëndëve plasëse kanë zbardhur mënyrën në të cilën ka ndodhur shpërthimi. Sipas tyre, shpërthimi në makinë është bërë nga një fitil në një distancë 1 metër, ndërsa hetimet po vijojnë për konflikte të tjera jo për shkak të detyrës. Shpërthimi i fuqishëm që ka tronditur qytetin e Ersekës ka ndodhur mbrëmjen e së premtes. Persona të pa identifikuar kanë vënë një sasi tritoli në makinën e drejtorit të ujësjellësit Orest Malushi. Në momentin e shpërthimit, makina ka qenë parkuar pranë një lokali. Sipas policisë, nga shpërthimi me lëndë eksplozive tritol në automjeti me targa FR2177B nuk ka pasur të lënduar në njerëz, por vetëm dëme materiale. Tirana e 2013-s, ku ekstremiteti i përditshmërisë bë harmoninë e bashkëjetesës njerëzore. Kjo është speciale, e cila do të vijë nëpërmjet kamerës Channel One, duke shërbyer si një mesazh që 2014-a të jetë ndryshe. Tirana 2013, edhe në këtë prag ndërimit të viteve, vijon të endet mes një dileme drejtëruese të të qenit një qyteti zakonshëm, si shumë qytete në vendin tonë që përpoliten çdo ditë dhe çdo mbrëmje mes provincializmit dhe civilizimit, apo të një krye qyteti ku natyrshëm ndërthuren kulturat, duke rrezetuar jo vetëm epiqendrën reale të shtetit shqiptar, thjesht pse në Tiranë gjenden godinat e institucioneve. Cosa c'è? Mi fa schifo anche il mare. Tirana në këtë ndërim vitesh, shfaqe dhe kontraste të saj më të thella që nga dëshira e shumë qytetarëve të saj për ta parë si një zonjë të rëndë, siç thoshte Pashkovasa, apo edhe e durve të mpita, siç thoshte Migjeni. Tirana e nedve të vona, ku erësira fshesh shëntin e ditës, o shëtin nga zhurma e takave që trokasin trotuareve teksa shkojnë në bare, restorante e pabe luksoze. Ashtu siç edhe mbytet nga përshpërimat e shumë gojve të lodhura nga ankimet për jetën e padurueshme me të cilën përballen dita ditës. Tirana e 2013-s ka shumë plagë të hapura në trupin e saj, duke filluar nga mungesa e hapësirave për fëmijët, pallate me arkitekturën më të shëmtuar të mundshme, tregje ku pislloku gjendet kudo që hedh syt, rrugë të mbingarkuara nga të papunë, por edhe makina që vërdallisen pa asnjë adresë, rreshta të tërë me dyqane ku përdit me radhë nuk hyn njeri, por edhe me luksin e tepruar të bareve, restoranteve, celularëve që në më të shumtën e rasteve duken të mbveshura nga dheli i cinizmit, duke theksuar jo vetëm kontraste të thella mes grupeve shoqërore, por edhe një zbehje të humanizmit njerëzor, dhe sikur të mos mjaftonte kjo, Tirana e 2013-s duket pak më e shpërfituruar për të kemi parasysh edhe elitat kombëtare me pushtet apo pa pushtet që vinë në Tiranë nga periferia e vendit, duke sjellë me vete shpeshherë konflikte mbi baza zakonore që duken si shprehje e një kundërvënie mes qytetit dhe fshatit, por që në realitet janë përballje midis së sotmes dhe të kaluarës, lindjes dhe perëndimit, ksenofobisë dhe kozmopolitizmit. Tirana 2013, më shumë se kur, ka qenë shembulli një protagonizmi politik, social e kulturor, që duket se do ta përkufizoj Tiranën e 2014-s, duke përkufizuar në këtë mënyrë dëshirat dhe ëndrat e vitit që vjen. Tirana 2013 vjen të bashkëjetoj mes një qyteti të rrëmuj shumë oriental dhe atij të shumë zhurmshëm perëndimor, ku ende nuk është përvijuar qartë ndarja konceptuale midis qytetit dhe periferive, ku sipas së cilës qyteti është vendi ku punohet, ndërsa periferia vendi ku jetohet. E teksa ecim në rrugët e Tiranës së 2013, shuajm qartësisht kontrastin dramatik midis trotuareve të shqepur, të coptuar e shpeshherë të glabëruar nga njëra anë dhe dyqaneve plot drita neoni përbri, ku duket qartë se prona publike në Tiranë është në mëshirë të fatit.
Tirana 2013 është aktualisht më shumë qendër banimi se sa qytet e aq më pak krye qytet. Shëndërimi i shtëpive në fortësa private, mbyllja e apartamenteve, vilave, rritja maramendse e numrit të makinave private dhe telefonave celular, ku po mbështetet më së shumti edhe sistemi i komunikimit kulturor, po çojnë gradualisht në vdekjen e Tiranës, krahasuar me atë Tiranë që kemi njohur. Lokalet, klubet e natës, bingot, prostitucioni të gjitha formave, më shumë japin imazhin e një qytet krye qyteti që gëlon nga vese që lindin prej dëshpërimit. Pavarësisht kësaj, tiranasit kanë ende shumë arsye për të qenë krenar për qytetin e tyre. Tirana duhet lënë të zhvillohet nga tiranasit, më shumë se për këtë kujdesen elitat politike, të cilat për llogari provinciale përpiqen ta konsiderojnë kryeqytetin më tepër si seli shteti, sesa një qytet që mund dhe duhet të respektohet për trashëgiminë dhe vlerat që i ka dhënë kombit. Tirana 2013 duhet të shërbejë si një zgjim për të daravitur ëndrat e këqija në për të cilat u end për 20 vite me radhë kryeqyteti ynë i dashur. Kur ka nisur të gjitha përgatitjet për të shtruar darkën e ndërimit të viteve, Channel One ka përgatitur një material për një truezë festive pikërisht për këtë natë të veçantë. Nga traditat dhe deri tek modernia janë disa nga detajet, të cilat shoqërohen edhe në kujdesin për të mos shtuar në peshë. Truza e ndërimit të viteve është një nga më të veçantat, jo për bollokun e saj, por më shumë për atmosferën që krijohet. Të gjithë të mbledhen së bashku, gatuhet pa fund, një traditë që duket se e mbledh të gjithë në polesën e pazëvëtsueshme, ajo që është vatra e familjes. Si për herë, ka shumë mënyra të shtrimit të tavolinës, dhe në fund të fundit, gjithçka që gatuhet është personale. Ndaj, sot do t'japim mundësinë për të patur dikë që shton një truez të ndryshe. Së bashku me ne është Arvin Kita. Përshëndetje, zoti Arvin. Si e shtroni ju një tavolinë për natën e ndritjes? Natën e vitit të ri, pa diskutim, me që është traditë, është gjeli, po nuk është dhe vetëm gjeli. Po në gatuaj me pak risotto, cila është me të brëndshmet e vetat dhe me lështyrë dhe. Gjelën e detit është një risi cilë në në marinoj me të gjitha grumet, duke filluar nga limoni, nga lajmë, portokall, grapefruit, sanguini, të gjithë agrumet e veta, i shtrydhë brënda, edhe marinoj gjelën e detit për disa për rreth 5-6 orë. Unë sugjeroj për shtrimin e tavolinës të mos mungojnë ngjyrat, mos ketë gjithmonë tavolina familjare, në ditë festash duhet të kenë hare, e pare kërësoj është gëzimi. Një nësuar rëndon të asi që verën e kuqë është rëndon gjithmonë me njësh, është e pranueshme? Më sakta sugjerimi im është fillimi me një gotë verë të bardhë, si aperitiv, dhe njëri nuk shonë direkt të ushqyer të hajë mishin. I paraprin disa gjëra tjera që mund të jenë që nga ti pastat, ti athrat ndryshëm, ajo tradicionale që i themi neve salata ruse, ose ato salaturinat e vogla, cilat nga cmen kanë qënë. Mos bërja dietat nate është mëse normale. Këshilla ime është jo më shumë se 4-5 në i tavolin të vitit rritë. Ju faleminderit zoti Arvin për këshillat e juaja të vëra. E duke shpresuar për gjëra më të mira, urojmë që 2014 të sjellë më shumë dashuri në çdo familje, sepse dashuria është e para. Ish kampioni i Formula 1, Michael Schumacher, vazhdon të mbetet në gjendje kritike dhe po lufton me vdekjen. Ai u aksidentua paraditen e ditës së 10, ndërsa ishte duke bërë ski gjatë pushimeve dimërore me familjen e tij. Ndërkohë, shumë pilotë Formula 1-shit shprehën në Twitter keqardhjen dhe urimin që ish kolegu i tyre të fitojë luftën me vdekjen. Ish piloti Formula 1-s Michael Schumacher është duke luftuar për jetën e tij. Në një konferencë për shtyp të mbajtur sot paradite në Grenoble, mjekët thanë se ai kishte pësuar dëmtime të shumta në kokë dhe ndodhi në një gjendje mjaft kritike për jetën. Michael kishte pësuar një hematom subdurale dhe për këtë u nënshtrua me një herë operacionit, ku i hoqëm gjakun e mbledhur në tru, shpreh për gazetarët anestetisti Jean-François Payen. Edhe pse eliminua me sukses hematomën dhe po përpiqemi të reduktojmë endjen e rrezikshme, fatkeqësisht mund të themi se u dalluan disa lëndime në të dy anët e trurit. Ne po i qëndrojmë pranë në çdo moment, por nuk mund të parashikojmë se si do të jetë ecuria e gjendjes së tij shëndetësore. 44-vjeçari u aksidentua në kokë një ditë më parë teksa skionte në rezortin e skis në Meribel të Francës. Sipas dëshmitarve, Schumacher bashkë me djalin e tij 14-vjeçar kishin dalë për të bërë ski jashtë pistës së skis, ku terreni është edhe më i vështirë për shkak të shkëmbimeve apo shkureve të mbuluara nga dëbora.
Ai ka qenë i vetëdijshëm kur i është dhënë ndihma e parë, por ka mbërritur në spital në gjendje kome dhe është nënshtruar me urgjencë një ndërhyrje kirurgjikale në tru, por gjendja e tij mbetet kritike. Sipas mjekëve, 44 vjeçari do të kishte mbetur i vdekur nëse nuk do të kishte mbajtur veshur helmetën e tij. Në spital me të gjendet bashkëshortja Korina dhe dy fëmijët, ndërkohë që tifoz të shumtë janë mbledhur pranë spitalit ku ai po kurohet, duke pritur për informacione. Pasi mësuan lajmin e aksidentit të Michael Schumacher, e gjithë bota e sportit ka reaguar më njëherë. Shumë pilot shprehën në rrjetet sociale keqardhjen dhe urimin që ish kolegu i tyre të fitoj luftën me vdekjen. Piloti britanik që garon për McLaren Jenson Button postoi në Twitter: "Lutjet e mia janë për Michael Schumacher në këtë moment të vështirë. Michael i më mirë se kushdo tjetër ka fuqinë që të dalë nga kjo situatë." Felipe Massa, piloti brazilian, publikoi në Instagram një foto me pilotin dhe mesazhin: "Po i lutem Zotit të të mbrojë, vëlla." Piloti skocez i Formula 1-s Paul di Resta shkroi: "Lajmi i tmerrshëm për Michael Schumacher. Lutjet e mia shkojnë për të dhe familjen e tij. Jam duke shpresuar për lajme të mira dhe që ai t'ia dalë mban. Shërim të shpejt." Futbollisti Cristiano Ronaldo postoi një foto të Schumacher ku thuaj: "Shërim të shpejt, të uroj gjithë të mirat." Ndërsa piloti Formula 1-s Giancarlo Fisichella u shpreh: "Të njoh mirë Michael, i e më i miri. Kjo është gara më e vështirë, por jam i sigurt që do ta fitosh përsëri." Kampioni aktual i Formula 1-s Sebastian Vettel shkroi: "Kjo është një natë shumë e trisht. Kjo është Grand Prix më i rëndësishëm i jetës tënde dhe ti do të fitosh." Nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion live. Faleminderit për vëmendjen. Ndërkohë ju kujtoj edhe faqen tonë zyrtare të internetit channelvizuan.al ku mund ta ndiqni për trajat më të fundit. Dhe më një herë pas siglës mbyllëse të këtij edicioni, ju ftojm të ndiqni edhe një speciale mbi një mbrëmje fantastike në natën e ndryrimit të viteve të përgatitur pikërisht në Channel One. Mos u shkëpusni nga ekrani i Channel One, ku do të gjeni botën e mrekullueshme të një mbrëmje të veçantë. Këtu jemi bashkë, natën e mirë. Natën e mirë.